Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotëri, mirëmbrëma, mirë se erdhët në hapësirën e motit. Vorbulla ciklonike në ishujt britanik po zbret drejt Europës qendrore duke zhvendosur ajrin e nxehtë afrikan në juglindje duke shkaktuar temperatura të larta në rajonin e Ballkanit. Pra në vendin ton për orë të mbrëmjes moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të përqendruara në juglindje. Por temperaturat regjistruan vlera të larta në zonat malore 20-37 gradë, zona qendrore 24 deri në 40 gradë në breg 26, maksimumi 38 gradë Celsius. Në Kosovë për ditën e shtunë, moti do tjetë me kthjellime, vranësira, por edhe rreshje lokale. Temperatura do tjetë larta, 20-23 gradë në mëngjes, 33, maksimumi 37 gradë Celsius në orët e drekës. Për 24 orët e ardhshme, në vendin tonë, moti do tjetë me kthjellime në mëngjes. Në mesditë do të kemi shtim të vranësirave shtresore me rreshje lokale kryesisht në juglindje. Era do tjetë me drejtim veri përëndim dhe në 8 meter për sekund, dalëzim të forcës 3 në detin jonë. Por temperatura do tjenë me rënjët lehta. Unë ju falenderoj për vëmëndjen tuaj, bashkë natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.